Perimet e zjera janë më të këndshme për t'u ngrënë se sa perimet e gjalla dhe mund t'jenë më të lehta për t'u tretur. Edhe pse për disa perime gatimi mund t'i shtojë lëndët ushqyese, ka disa perime të tjera të cilave këto vlera ju zbehen. Dhe kjo varet nga mënyra e gatimit që ju zgjidhni. Shumë prej jush pyesin nëse zjerja e perimeve është e shëndetshme dhe cilat mënyra të gatimit janë më të mira për ruajtjen e lëndëve ushqyese. A janë të shëndetshme perimet e zjera? Pavarësisht se cilën mënyrë zgjidhni për t'i gatuar perimet, përmbajtja e lëndëve ushqyese ka të ngjarë të ndryshojë. Një faktor që duhet të merrni parasysh është nëse perimet kanë lëndë ushqyese të tërheqme në yndyrë apo në ujë. Sipas ekspertëve, vitamina C dhe vitaminat B si folati, tiamina, riboflavina, acidi pantoneik e kështu me radhë treten më mirë në ujë. Kjo do të thotë që gjatë zjerjes këto lëndë ushqyese do përhapen në ujë dhe vetë perimet do të ruajnë më pak lëndë ushqyese pas gatimit.